Në stadiumin Gjorgji Kyçiku në Pogradec ka rënë zjarr. Shkurre që prej kohësh kishin mbuluar anësoret e stadiumit janë ndjegur dhe nuk dihen ende shkaqet e ngjarjes. Sipas banorëve, ngjarja ka ndodhur përgjatë pasdites dhe mjegulla e tymit u përhap edhe nëpër banesa. Për rreth 30 minuta ata janë panikosur, po më pas flakët janë shuar. Kujtojmë se pak ditë më parë televizioni Sot 7 ngriti si problem gjendjen e stadiumit dhe shkurret ishin shqetësimi kryesor, ku jo vetëm ishin rrezik për rënje zjarri, por edhe nuk ofronin pamje estetike për një ambient sportiv.